Gbolohan Salami është çështja më e nxehtë e Kuksi. Sulmuesi nga Nigeria mund të zgjidhë hallet financiare të bluve, por duket se drejtuesit po mbahen fort edhe për momentin, janë duke refuzuar ofertat që aktualisht duken në shifra jo optimale. Panorama Sport mëson se në adresë të skuadrës kuksiane këtë ditë ka ardhur një ofertë prej 50.000 eurosh nga skuadra e Superligës Izraelite Benje Jehuda. Ata janë të gatshëm që përpos kësaj shume t'i lejojnë bluve të mbajnë edhe 10% të kartonit të Salamit në rast të ndonjë rëshqitje të tij të mundshme tek një skuadër tjetër në të ardhmen. Për momentin Kuksi i ka kthyer përgjigje negative skuadrës izraelite, pasi Salamin nuk e vlerëson kaq lirë, edhe pse do të mbajë 10% të kartonit nëse do të shitet. Sulmuesi konsiderohet si një nga gjevajirët e kësaj skuadre dhe në klub kanë pretenduar më kohë që të përfitojnë shuma më të mëlla nga shitja e tij, duke refuzuar më herët edhe oferta më të kënaqshme në aspekt ekonomik. Vetë dëshira e nigerianit është të vazhdojë një aventurë të re, por sipas të gjitha gjasave, është i detyruar që të rikthehet sërish në Shqipëri, pasi është nën kontratë edhe për një vit me Berlindorët.